Të pare kam pas në qarkun e Elbasanit, natyrshëm që është një detyrë e vështirë, sfide madhe, aq më tepër me pritshmëritë dhe vizionin që paraqiti kryetari i partisë. Natyrshëm që dhe unë kam eksperiencën time elektorale dhe partijake dhe do bëjmë më të mirën e mundshme për ta çuar përpara atë punë të mirë të nisur deri tashmë, sepse Partia Socialiste tashmë është konfirmuar si një forcë që fituese, shumë aktive, shumë aftë për të vetë transformuar dhe natyrshëm me një vizion të qartë për të ardhmen. Kështu që është një sfidë e mirëpritur. Natyrshëm që unë kam pas lidhjet e mia me qarkun Vlorë dhe aty kam bërë një rezultat të shkëlqyer për dy palëzgjedhje të përgjithshme, rezultati më i thellë historik që është arritur ndonjëherë në një qark në Shqipëri. Dhe them duke bazuar në këtë eksperiencë elektorale, do vazhdoj të bëj më të mirë. Me këtë rezultat të shkëlqyer, a duhet ishit rikthyer si ministër? Nuk ka rëndësi çështja pozicioni i sfidës së drejtimit të Partisë Socialiste pra nga pikpamja e menaxhimit përditshëm. Është një sfidë jashtëzakonisht e madhe dhe unë e mirëpres, aq më tepër që jam një njerëz i investuar gjatë në këtë parti. Kështu që për përmendimin tim, kjo është një pritshmëri e mirë edhe për mua. Nuk kam ndonjë shqetësim në këtë drejtim. Faleminderit. Suksese. Po, ndoshëm